Universiteti i Prizrenit u dërgoj ftesë medjavë për të përcjellë mbledhjen e këshillit drejtues për të enjtën në orën 11. Por kryesuesi të këshillit Bedri Muadrit i pengon prezenca e kamerës në këtë takim. Sot mbledhjet unë nuk i kam këtu. Gjithatë po shikoj këtu duke. Po i mela ka ardhur, se ndryshe nuk kishë marrë. Po ka ardhur mbledhja për dikujt ka ardhur, sigurisht po kemi e jo. Takimi vazhdon me dyert të mbyllura e kur hapen dyert e dalën pjesëmarrësit, mbledhja nuk doli të ketë qenë e frytshme. Antari i këtij këshilli, Artan Imani, tregoi se nuk u arrit asgjë për shkak të ndërhyrjeve politike. Ai madje fajsoi për gjendje në universitetin u kshin hoti, kreun e arsimit në vend, Shyqre Bytyqin. Do të ketë kallëzim penal edhe ministri i arsimit për ndërhyrje flagrante të shkeljes të autonomisë të universitetit të Prizrenit, të cilin universitet është themeluar nga parlamenti i Republikës së Kosovës. Në takim nuk arriti të përmbushet rendi i ditës. Cëllat ishën po pak nga cilë dhe rumë, më nëmë në tregu për shka është fjallat të gjerën e rektorit? Jo, nuk mundëm në tregu. Nuk është fjallat për cilët qështje, është qështje për gjithat përgjësi, vendimi këshillit drejtues ishte që të shtyhet mbledhja. Për politizimin e universitetit, vërejtje kanë edhe studentët e këti institucioni. Situatë ka ardhur si pasojë ndikimeve politike dhe partijake, kërkova që kryesuesi ta tekaloj këtë situatë, mos të ndikohet nga politika dhe nga partia e tij, cila vjen dhe këtu. Madje edhe vetë rektori Ram Vataj tha se në përbërjen e këshillit drejtues ka interferime politike. As nuk i ban ndër as ministrit, as kërkujt më na imponu antartë e këshillit drejtues që janë përfaqësues nga universiteti. Ndërkohë, këshilli drejtues i UPZ-s nuk tregoi se kur do të mbahet mbledhja e ardhshme.